të goshi na njofton me mutren binjoke, kështu e uron për ditë lindje. Kurte Goshi është njëra nga këngëtarët më të dashura për publikun. Ani pse ka kute gjatë në skenën muzikore, ajo vazhdon që edhe me tutje të jetë shumë e pranishme në përkunësirët edhe dasma. Duke qenë që i takën botës e artit, Shkurta vazhdimisht është përkujdesur që para publikut të paraqitet gjithmonë e kuruar. Krahas muzikës, Shkurta është shumë aktive edhe në rrjetet sociale. Ajo se fundmi ka publikuar një foto të mutrës së saj, e këtë e ka bërë me rastin e ditëlindjes së mutrës. Urime e bukura mutrës edhe një qenë ka qenë urimi që Shkurta i ka bërë mutrës së saj. Mos harroni të bëni subscribe kanalin Lule për më të reja të rreth showbizit.